Adem gashi shkoj në amshim. Por la mbra pa krim të arin e ti që po vazhdon të qmohet e të kujtohet. Mos dekes të arinit, kom le. Në këtë mënyrë, Observer Kult e nisi edicionin e 2 të Festivalit Letrar të Prishtinës. Organizatori mendoj edhe mënyrën e veçanë për të atakuar Adem Gashin me publikun e sotëm. Me disë natës e sot me stejer, po shkyjet që doja. Në majote, që ditërisht më bë vure. Poetin e kujtoj edhe miku i ti e mene mine. Adem Gashi është autori që ka hyrë fuqishëm dhe patrokitur në portat e letërsisë bashkohore Shqipe dhe po kështu. Emri ti do të mbes si një zë i fuqishëm poetik. Por përveç homazheve për Adem Gashin, Festivali Letrar i Prishtinës ka shumë për t'i dhuruar publikut. Dita 2 do të fillojmë me një mbrëmje autoriale me shkrimtarin Gzim Aliu. Vazhdojmë me promovimin e librit të Nora Prekazit, të titulluar Am i botuar nga shtëpia botuese Litera. Pastaj në pjesën e tretë do të kemi pjesën Letërsia dhe Lufta, ku 5 poetë do të lexojnë poezitë e tyre. Festivali do të zgjasë edhe të mërkurën e të enjtën.